Kosova sot pa qeveri funksionale, në prag të zgjedhjeve lokale për ballotazh, dhe ndoshta edhe të atyre parlamentare. Një vend në pritje, por jo në ndryshim. 8 muaj pa institucione. Kuvendi që nuk përbehet nga një shumicë, qeveria që nuk formohet dot, presidentja që sipas burimeve zyrtare mund të jap dorëheqje për t'i bashkuar një partie. Ndoshta për ta garantuar një aleancë të re, një mandat të ri, por jo domosdoshmërisht një të ardhme më të mirë për vendin. Në vend që të mendohet për stabilitetin institucional, politika e Kosovës është gjytur në kalkulime për mbijetesë. Kush më kë, kush për kë, kush e trajton kë dhe kush bashkohet me kë për të rikthyer në pushtet. Në këtë skenë, politika s'është mjet për zhvillim, por për karrierë. Çdo aleancë, çdo fjalë, çdo shantazh është vetëm për mbijetesën e tyre politike. Asgjë për vendin, asgjë për qytetarin që mezi mban frymën me çmimeve pas sigurisë dhe mungesës së shpresës. Derisa ata merren me puthë, ne humbim njerëz. Kosova bëshatiset nga shpresa, nga potenciali, nga rinia që nuk beson më në asnjërin prej këtyre që i kemi sot skenën politike. E kur politika bëhet teatër për ambicie personale, vendi mbetet pa skenë. Pyetja nuk është më kush do të qeverisë, por kush do të mbetet këtu për të qeverisur. Kjo është Kosova sot, në pritje të zgjedhjeve, por jo të ndryshimit. Çfarë hajvonësh? Po ka kalu koha hajvanotit.